Ky emision mundësohet nga Novarik Academy, e pozicionuar me zyrë në Tiranë dhe qendër trajnimi në Shkodër, ofron trajnime profesionale afat shkurtra dhe afat gjata, të cilat përgatisin punonjës të aftë për tregun e brendshëm dhe tregun e jashtëm të punës, duke rritur mundësitë e punësimit të shpejtë dhe të sigurt. Me një numër të lartë biznesesh partnere të gamave të ndryshme të shërbimit, ne mundësojmë ndërmjetësimin e punës brenda dhe jashtë vendit. Jemi sërish së bashku, si çdo të marrë dhe të prejtë dhe misionin tim të nërë. Fëtorin sonte është pedagogu, kolegu gazetar, Erzet Kobere. Profesor, mirëmëra mirëseve. Mirëmëra dhe faleminderit, Simon. Shpesh herë, kam thënë që kur do mftoj Erzet Kobere në misionin e ti, këtu në Star Plus, por ja që erdi rralla dhe që ftoj unë ju në Star Plus. Në fakt, pridja një hyrje tjetër, por të falenderoj shumë sport për ftesën edhe kanë qenë 7 sezone që kam qenë këtë studio dhe ka qenë një prej përvojave më të mira që kam pas personalisht. Ju keni vite, themi, shtu jeni nga ato gazetarët e parë të medjave private këtu në Shkodër, që edhe keni drejtu media private si kryedaktor. Si e shifni skenën politike, jo vetëm në Shkodër, por në Shqipëri, mënyrën se si ka evolu, se si ka ardhë dhe në çpik gjendet, themi kështu, politika shqiptare, krahasuar me vitet e mëparshme, edhe për ju sot, me që nuk jeni, themi kështu, në gazetarinë e terrenit, por duke e parë, si më thonë, themi kështu, me një lloj distance, si e shihni? Mediat private në Shkodër u paten, sidomos këto televizionet u paten hap, paten fillu në fund të 97-ës, edhe më pas 98-ën, pat startuar me, fillimisht me Rozafen, por e programet pluta me atë që quaj TV1. Dhe duhet të them diçka të tillë që përgjithsisht kemi qenë shumë më të përfshirë, edhe politika që ka qenë shumë më ndezur. Dash pa dash gazetari, një lloj mënyre, e ka pakten, noshta tu i referon vetëm asaj njësis time dhe përvojës time, kemi qenë deri dikullet pozicionuar politikisht. Kemi qenë me të përfshirë dhe me, mund të them, me partizan. Qofse, pra, diçka që sot pa dyshim që shikua si një mete male, atëherë ka qenë deri diku një normalitet. Duke par edhe këto zhvillimet e fundit, qofse mund të i quajmë, në politikën shqiptare, mendoj që shoqëria shqiptare ka avancuar shumë më tepër se sa politika. Politika e ditës sot, pra politika e ditës, qoftë ajo e majorancës, qoftë ajo e opozitës, pothuajse kanë mbetur të njëjtat klishe gati. Pothuajse vazhdojnë të kenë të njëjtat diskutime, të njëjtin regjistër gjuhë dhe deri diku ajo që farë të bënë përshtypje, është se si politika shqiptare nuk arritit të ngrihet ende në forcën e argumentit ose të kemi një filozofi politike. Kemi parë pak ditë më përpara, Kuvendin e Partisë Demokratike, edhe kemi pasur një ditë më përpara, kemi pasur kryeministin e Asamblejnë e Partisë Socialiste në Shkodër. Nuk e di nëse dikush mund të prokufizojnë do një filozofi politike që është bërë qoftë shtuen apo të hënën në teatrin me gjeni. Jo, dhe, ajo që... Andaj, thamë që ka ndryshuar ka shumë situata e raportimit, po them, ose që ose mund të qëmë kanë marrë një drejtime ka shumë të ndryshme, sa që do të thosha që them, po dyshim që gazetaria sot është shumë, se thamë, më qetë, më ftohtë, edhe raportimi bëhet më neutral. Po varësisht se ne dim krejtë mirë, që edhe ndikimi shumë i madh i rrjeteve sociale ka bërë që të mbulohet, pra të mos jetë thjesht, po them, televizioni apo media e shkruar, të jetë i vetmi burim informacioni.
sot kemi kështu, kemi një lloj situate, themi ka shumë vite, ka paktën paktën që në vitin 2005-2006 ku filloi që të vinte, pra të vinë lajme të gatshme nga politikanë të ndryshëm me kaseta, pra fillimisht me kaseta, kurse sot janë to linqe të famshme me WeTransfer ose me File Mail, ku edhe teksti është i gatshëm, sinkroni është i ndarë, gazetarët nuk njoftohen që të shkojnë në takimet siç ishte rasti i kryeministrit, apo edhe i çdo politikani tjetër i cili e ka mundësinë, themi kështu, nuk njoftojnë, thjesht t'i nisin gatshme. Kjo në periudhën kur ju keni punu, nuk ka ekzistuar. Jo, prandaj thash kemi qenë deri diku me Partizan, pra me të përfshirë një lloj mënyre. Se unë kam rritë këto. Po patjetër, si thon, nuk jam duke bisedë, nuk jam duke ju tregu ose nuk kam përpara një njerëz jo, që po i tregon diçka të re. Cila ishte? Si ishte gazetaria në atë kohë? Pra, atëherë u bënte gazetari apo sot bëhet gazetari? Në fakt personalisht kam më shumë mall për atë kohë. Them kam më shumë mall sepse kam qenë më i përfshirë, më i angazhuar në kuptimin, në qoftë për të mbrojtur një argument, edhe ndoshta mund të jem akuzuar, si thënë, në favor të njerëz forcë politike ose të njerëz një force tjetër, por gjithsesi jam përpjekur të luaj rolin e gazetarit. Një lloj mënyre kam qenë vetë protagonisti atij lajmi dhe atij opinioni. Një lloj mënyre nuk, si thënë, forca politike përgjithsisht ka qenë interesuar për gazetarin ose i ka interesuar, i ka shërbyer një lloj mënyre. Pra, ka qenë forca politike në shërbim gazetarit. Pra, është në shërbim gazetarit. Është përpjekur të jap informacione, kurse sot si është? Kurse sot është krejtë e kundërta. Është media në shërbim politik, se jo vetëm media në shërbim politik, se nuk dua të them që atëherë ka qenë media pa varm, por raporti ka qenë komplet tjetër. Kurse sot është vetë politika që ka krijuar ushqimin e gatshëm, ka krijuar konservat. Pra po ta shohim për shembull televizionet kombëtare, po them televizionet private lokale. Por televizionet kombëtare që kanë një staf shumë të madh, kanë një dim krejt mirë për sidomos të informacionit, pra përgatitësit e lajmeve, reporterët i kap madje në sektor të ndryshëm, pra kulturë, sportit, po them kronikës zest, politikës, që ndjekin çdo ngjarje dhe kur sheh që televizionet kombëtare japin të njëjtat, pra teksti është i njëjtë, pamjet janë të njëjta, dhe ti nuk marr mend se të cili, pra kush mund të më thotë për shkak për një kronik të Asamblesë Partisë Socialiste që ndryshe komentoi për shembull nëse më lejohet Top Channel ose Klani apo Vision Plus apo pra to që janë media kombëtare. Ja. Mundet ti vetëm se dallimi është tek logoja që kanë cep të televizorit. Sepse teksti ka shkruar aq më tepër që ne jetojmë edhe një periudhë tani ku vetë tek ne çdo gjë është me, si thon, e kalon çdo kufi, çdo cak ndonjëherë. Kjo është edhe gjëja më e trishtë e realitetit ton, ku vetë liderët kthehen bëjnë jo vetëm me politikë, po duhen të bëjnë edhe gazetarin. Ke kryeministra që konkuron deri pak vite më parë me Edi TV-n edhe tani bën podcast. Apo dukush tjetër, se thënë, Zoti Basha, deri sa ishte kryetari, po themi, i Partisë Bashkuar që në nxjerrë ato postimet, apo se thënë, Zoti Berisha që është vazhdimisht qytetarin digital. Pra, një lloj mënyre, jo vetëm që spostuan media, po tani edhe konkurrojnë dhe presin, aq me duke pas edhe ndikim të jashtëzakonshëm tek, s'po them tek elektorati, po sidomos tek ato të cilët një lloj mënyre i ushqejnë në atë zinxhirin e administratës, po dyshim që është edhe kriza e lajkit, pra kërkojnë të keni sa më shumë. Kanë hyrë ngarë, edhe kur shef për shkak i ftuar një studio është njëri, njëherë një studio tjetër do dal tjetër dhe është gara televizionin kur të ketë më shumë shikues dhe kur dalin ato lajmet që ndoshta janë nga 200 apo që i blehen ato siç e dimë ato numrat ato për ta, jo për të ardhur keq, po për të vajtuar edhe kupton atë shprehjen e trisht, po them të, që të duhet të ikur natën për hënë.
ja that pak më par, kishim me datën 2 dhjetor kishim kuvendin e Partisë Demokratike të rithemelimit, ta quajmë kështu, të jemi korrekt. Dhe në anën tjetër, ditën e djeshme, patëm Asamblejën e Partisë Socialiste në Shkodër. Ajo që unë vëre, ajo që unë vëre, ka shumë vite, që kjo pëndon, shqiptaret janë shumë të ftoht ndaj zhvillimeve politike, ndërkohë që për fat të keq, e gjithë jeta jonë, duke qenë se nuk është se kemi një ekonomi të fortë, konsoliduar, shanset e barabarta nuk i kemi, qoftë bërit biznes, apo tjere tjere, pra të fillojmë gjithë, si që mund të kenë shtetet tjera kapitalista apo europiane, ne jemi diçka mes shtet post-socialist, diçka në shtet para-kapitalist, pra ende nuk jemi fort qartë, një lloj mishmashi është aty brenda. Po, shqiptarët janë shumë të ftohtë ndaj zhvillimeve politike. Pra nuk është se ka shqiptarët të cilët për konsum ditor, ose për, temi shtu, mendohet, ketë mendim politik. Ndo është apikrish nga jo që thaat jo që nuk ka mendime filozofike në gjitha platformat e këtyre. A pse ndodh kjo? Unë personalisht filozofi politike, kam ndjekur kryesisht lajmet politike, qysh se kam filluar të merrem me gazetari. Kjo për shkak edhe vetë se than të mediave në të cilat isha punësuar që në fillim. Dhe ajo çfarë bien sy është se pikërisht një prej gjërave që një forcë politike shqiptare bën, sidomos kur është në pushtet, është po dyshim një lloj, mund ta quajm drogimi të realitetit që mendon t'i afroj. Në fund fundit, për të bërë një lloj paranteze, ne jemi një shoqëri ku prej 3 mandate shfitojnë një forcë politike që nuk ka program. Po të kujtojmë, qysh në 2013, ne nuk kemi për shembull një program, kush as vetë... Ja, në 2013 në kishte një program? Pas 12, pa, që në 2013, më pas kemi, se thanë, quhet... Po llogari s'ka dhënë as njëherë. Mandati, jo, kur ka qenë forcë qeverisë, pra, kemi atë me tepsi edhe atë me timon. Pa, tepsi edhe timon. Po, të janë 2 simbolit. Pa. Edhe, në fakt, ka pas edhe simbolin edhe 2013, mandati me dajrin, në qëse mund të quaj. Po, ishte... Me gjithat, se na kishte një loj programi, po program më tepër vizual, që u bërë këtu, por po ndo një, pra, jo një program të mirë fillt politik. Dhe, ajo që farë duhet të them, është se pikrisht duke lidh edhe me 2 ngjarjet e fundit, në kuptimin në qëse mund të quaj ngjarjet e fundit politike. Gjithnjë vijohet tek një lloj, më tepër një lloj karikimi emocional, se sa një lloj argumenti të mbushamendës të elektoratit. Ne dhe sot e kësa rritë jemi të lidhur kryesisht me individin politik. Dhe kjo pak a shumë, ne na vjen më tepër them, jo vetëm thjesht diçka emocionale, por edhe diçka që lidhet drejt për drejt, me atë që çfarë mund të përfitojmë një herë mas zgjedhjeve. Pa dyshim që fituesi, ose partia që synon për të fituar, ka një objektiv, se si t'i shpërblejnë, në thojza, në vend e punet, kryesisht ato që e kanë mbështetur. Dhe kjo është këthy, se dhe, pra, gjithsesi tek ne është këthy në dy modele. Modeli e në kuptim politika, modeli ati që është në pushtet dhe që i duhet të shpërblej dikur militantin sot atë që i sjell vota, sepse ka një dallim prej militantit para 2005-s, sepse pas filloi situata, tashmë është bërë, kush sjell më tepër vota, ai siguron edhe vendet e punës. Ndërkohë që pjesa tjetër pret, ose premton të njëjtën gjë aty rrethit më të afërt, dhe pikërisht kjo është kthy për shkak të rezoluta e 2 dhjetorit e Partisë Demokratike. Unë ndjek nga afër vazhdimisht zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Dhe për herë të parë, pavarësisht se është deklaruar, kjo po një rezolutë që deklarohet si parti e djathtë.
fillimisht është ka qenë parti e konservatorës, parti e qendrës djathtë, sot, si më thanë, e kemi të pozicionuar si një parti e djathtë. Dhe elektorati, po, edhe elektorati, po ta shohim, pra ne, nështë ta duket për si fjale male, kjo puna e filozofisë politike, po jo në kuptimin e filozofisë fjalve, po të asaj që farë bën politikisht. Dhe po ta shohim, po vërsi se besoj që një pjesë e male shkodranve e kërkoj një peshë më të male të opozitës sot, por e din krejt mirë që i kjo parti, po ta shohim, se thanë, në retrospektiv, s'ka bërë gjë tjetër, vëse reforma deri diku të qendrës të majtë. Pronat, që nuk u kthyen si duhet. Apo kemi këtë privatizimin që u bë fabrikave dhe atë... Fabrikave, dyqaneve... Falja, po, dyqaneve, falja e banesave, ndarja tokës për frym. E banesave ndoshta ishte... Jo, nuk them e po drejt, është tjetër thuash vizje e... Jo, por, ama... është tjetër thuash, që më thanë... Ta bësh pronar shicin e dyqanit, ta bësh pronar... Po, edhe ti kthesh gjë në aksioner punëtor për një ndërmarrje. Janë gjë të cilat e kanë fjalën, si lvizje prandaj. Edhe kështu që sot është kthyer dhe kërkon prapë mbështetje, pikërisht tek ai elektorat i cili që në një mënyrë të kapsuar dhe zhgënjimin më të madh. Në fakt është vështirë të flasësh në një vend si Shqipëria për një elitë djathtë ose për një klasë djathtë, sepse padyshim ato që kanë qenë, so thanë, kam pësuar tragedia që të ma, sa që nipat, bitë tyre, nipat e mbesat, so thanë, nuk mund të rezatojnë ma atë, sepse realisht s'kanë pas, ja pa pronë, nuk mund t'jesh. Ka një diçka, do më hanë, unë kam vëndre shumë nga emigrantat, që ndodhen në Itali, në Gjermani, në Suedi, pra në vendet e Evropës, në Amerikë, në fillimet e tyre, kur shkojnë janë të gjithë, themi kështu të majtë. Sepse politikat e majta i favorizohen, duke qenë se janë në fillim. Po në momentet që ato arrin dhe konsolidohen, themi kështu ekonomikisht, familjarisht, etj., bëhen të djathtë. Fillojnë avash-avash, pra kjo bëhet edhe me kalimin e moshës. Sepse mbi gjitha është prona, familja, shteti, janë disa baza të cilat e mbajnë familjen shëndosh. Ndërkohë këtu tek ne, realisht filozofi të djathtë dhe filozofi të majtë unë nuk vëre. Po patjetër, pra sepse në fundit thamë këta kanë ndruar edhe pavarësisht se për shembull po të shohim politikat më të egra të djathtë ose më kapitaliste është qeverisja e Zotit Rama që është duke i bërë. Po pra, po qeverisja e Zotit Rama po godet shtresën e mesme. Po, po katron. Po dyshime, sidomos me këto paketin e re fiskale që fiton në 2024, sidomos për këto profesionet e lira, është një endin, se dhe nështë ka kohë për të rishikuar, por ajo që farë fillon në janarin edhe në prillin e 2024. Po pra, po, pikrish, në këto momente ne jemi, shohim në parlament, shtresa që vëdit të tepër, po. Shohim në këtë, në parlament, flakadan. Në anën tjetër kishim kuvendin e 2010-orit ku opozita dhe kryetari i Partisë Demokratike Zoti Sali Berisha tha që mosbindje civile. Mosbindje civile. Në për herë të par është artikuluar drejt për së drejti. Çdo gjë mund të ketë, edhe qeverisje teknike etj., por zgjedhje me Ramën nuk ka. Pra është, themi kështu, siç duket, vetë opozita po shkon drejt një qartësie politike se si po e bën opozitën. Por, si që do thot kjo mosbindje civile? Se unë e kuptoj, por edhe se kuptoj, sepse mosbindje civile duhet kesh me këta bësh. Po tjetër. Duhet kesh sindikatat konsoliduara, duhet kesh shoqit civile të konsoliduara, cila reagon, jo shoqit civile cila... A që me tepër që duhet kesh si një administrat pra në punës, si një civil të pavarën prej politikës. Po pra. Dhe ti e ke, se thënë, jo të varën, po e kënë kapilarë, se thënë, atë politizimin. Jo vetëm në administratë publike, po e kënë edhe, ashtu si që thonë të raporti fundit, edhe në elementin arsimon, kuptimin edhe
në shkolla, pra, që janë më të pavarurit, që duhet të jenë logikisht më të pavarurit. Pra, një mosbindje civile të mund të realizosh vetëm me pasuesitujin në parlament. Aq më tepër që edhe dy bashkitë, po i them dy prej bashkive, që i fitoi koalicioni Bashkë Fitojmë ose grupi i rithemelimit e fusharzit edhe me Malijet, qytetërisht janë vetëm të bashkitë që bëjnë thirrje ose i kërkojnë kryeministit Rama, ato i dërgojnë ato shkresat që ne i bini nesër, pra atë që deri diku marrveshja Rama Meloni mund duket deri diku siç menduri për pjesën më të madhe të shqiptarëve, i japin bonus pikërisht dy bashkitë që janë fituar prej Partisë Demokratike të Rithemelit, Fusharzi dhe Memalia. Janë gjëra pa të cilat prandaj qytetari i zakonshëm i këtij vendi është mbetet se atë që thotë ju pak më parë pse tërhiqet. Sepse e sheh që deri diku është, s'mund të themi fasadën, sepse por deri diku e sheh veten jashtë asaj çfarë luhet. Jashtë, pra nuk është ai vetë, nuk ka interes tjetër i përfshirë. Sepse në fund-fundit e di që sado që thirrësh për mosbindje civile, kush nuk do të bindet cili nga pikpamja, kush do të, se thanë, nuk do të dëgjoj ose nuk do të zbatoj urdhrat e shtetit. Komplet administratën e qeverisjes qendrore, normalisht gjithë çfarë varet për drejtorive të ministrive, mendon që është ndonjë që jo vetëm që e dëgjon zotin Berisha, por që mund të guxoj, në qoftë se është simpatizan i opozitës, mund guxoj të mos bindet urdhrave ose policia pavarësisht se e pavarur të mos i bindet urdhrave, ose cili biznes mundet të thonë në atë mënyrë se si është ndërtuar kontrolli fiskal, kontrolli i higjienës. Po çdo gjë, do të thonë, pra janë krijuar kontrolli punës. Ti ke janë bërë kaq shumë elemente saqë një biznesmen, do të thonë, ne i dëgjojmë i takojmë për ditë, sado në këtë realitet ku duket që asgjë s'është normale, pra sado përpiqet të zbatoj, atë mundet të krijojnë probleme atë me ligjet e reja që janë bërë. Aq më tepër që deri diku, se thon ne dim se trysnin që ka qoftë biznesi mesëm apo i vogël, sepse përgjithsisht biznesi i madh është në kupolin ose është në, s'po them, në situën e Partisë Socialiste. Çfarë pati ju interesante nga kuvendi i 20-torit tek Partia Demokratike? Që u bëri përshtypje? Në fakt kanë qenë dy elemente që më kanë bërë përshtypje. Sparit ka qenë, ose mund të themi, fundi i fjalimit Zotit Berisha. Aty ku filloi të fliste, po dhe që nuk, si që duket, nuk dëshiron të hapë si te, e pikrisht për shpallin t'i non grata. Në që se keni parasysh, është, më duke se Zotit Berisha ka folur rrëth 50 sa minuta, gati një orë. Pra 10 minutë që fundit, është ai 10 minutë që, se thanë, filloi edhe doli dhe diku në temë. Sepse atë filloi thatë se thanë që u shpalla ose non grata erdhi sepse nuk pranova të bashkëqeverisë me Ramën. Aty ku me një herë thatë, kjo ishte një prej atyre, se thanë, po them momenteve që filloi edhe ju largu asaj rutinës, fjalimeve të cilat jemi deri diku janë bërë klishe. Ndoshta sot një pjesë e mirë e shikuesve ndoshta nga që ka ndryshuar struktura moshore se mbajmën, por në 1991-shin po Zotit Berisha në sheshin e Perëshit ka mbajtur një fjalim. Edhe mund të them që ka qenë gati i përafërt me atë që ka mbajtur pjesën e parë, pra rreth 50 minutat e para. Edhe deri diku po mendoja që një lloj mënyre, se thanë, pa dyshim, brezin tim që kam jetuar atë kohë, se thanë, edhe njërës më të mëllaj se unë. Ndoshta ende një gjitë ai fjallim, ai model. Ndoshta ende, se thanë, ato që kanë jetuar adoleshensën, apo rinin e tyre, në periullën e komunizmit, pa dyshim që të trem deri diku, pra duke kujtuar pikrisht lidhjen e, se thanë, pra nuk kemi më ato diktaturën, por kemi bitë e tyre, pra kemi një diktaturë të re me ato shprejt demoni e këto tjera, ndoshta edhe në gjithë.
Por po të shohim ato që kanë lindur në 90 vjetë, sot janë 33, 34 vjeçë fillojnë. Ato mbajnë mend 97-98-ën. Mirë, mbajnë mend 97-98-ën. Por ajo ka qenë më tepër gati një luftë civile. Nuk ka qenë një përballje me komunizmin ose me diktaturën. Kështu që të vazhdosh ta kesh argumentin kryesor. Pra 3/4 e fjalimit antimbash, si më thon prap se thon tek enveri i ri. Po aty shem thon që për një brez relativisht më të ri, atë që kanë filluar me bazat shumicën e asaj shtresë votuesve, nuk besoj se ngjit më. Por prandaj thash ajo çfarë më zhdukur interesante është pikërisht kjo pjesë, edhe deri diku ajo çfarë thotë ajo pak më parë që kërkon mos bindje civile sepse thot nuk mund të hym zgjedhje me Iran, pra nuk mposhet rama me zgjedhje. Fakt është një prej deklaratave që një krijon një lloj perpleksitetit edhe një lloj, sa thon, një lloj problemit për mbështetjen e opozitës. Po dyshim kur je në opozitë, ajo çfarë ti pret ose çfarë dëshiron është ku e merr ti në zgjedhje parakoshme. Dhe në fakt, kjo është edhe problemi jo një malë, jo vetëm i opozitës, por them edhe është problemi thelpsori i shoqërisë shqiptare. Dhe nuk mund të them që Berisha, se thanë, gabon në të që thet. Po, të shima i peshon mirë gjdo fjallë edhe. Pikrisht tek arritja e zgjedhjeve, se thanë, se si mund të arrihet, të fotohet normal në këtë vend është një problemi thelpsor, jo vetëm i opozitës. Besoj që në këtë njërë se si zhvillohen zgjedhjet në Shqipëri, dikush ka thënë Erjon Velisa dhe Barack Obama në Tibish, zgjedhjet si më thanë nuk ka shansë të humbë. Po pra se rëndësi ka kush numëron, jo kush voton. Në një lloj mënyre pra problemi sepse ende kemi këtë. Këtë ka thënë Stalini. Këtë ka thënë Stalini dhe ne vazhdojmë ta kemi, pastaj është ajo. Jo, ne nuk vazhdojmë ta kemi, ne kemi përsosur. Nëse mund ta marrim shpërndarje, nëse më përpara se thanë ka qenë një lloj mënyre të paktën në Rusi apo në Rusinë bolsheviqe që pas u bë Bashkimi Sovjetik, por tek ne, se thanë modeli i ndryshimit rezultatit zgjedhjeve, se po them thjesht i vjedhjes, ne kemi kaluar prej vjedhjes, kemi kaluar tek modeli i blerjes votës edhe gati tek rezultati i paracaktuar. Prandaj kjo është një prej, por prita si një njeri që edhe intereson pa dyshim një çështje tjetër. Edhe si mund të arrihet shkohet drejt zgjedhjeve normale. Dalia, si mund të arrit të shkohet në zgjedhje normale, se thanë pritet të ketë edhe një lloj analize e cila nuk e bë kurrë. Se nuk janë, se thanë, zgjedhjet e majit nuk janë aq larg. Ne jemi zakonisht themi që jemi shoqëri që kemi atë kujtesën e shkurtër, por gjithsesi një analizë e tillë duhet bërë. Edhe pika dytë, më falë, ishte shfaqja në kuvend, fjalimi i Argita Berishës. Maltezi. Maltezi, më falë. Argita Maltezi. Si e pat ju këtë pjesëmarrë, duke qenë se është hera parë, mos gaboj, dy herë ka dalë në intervistë, një herë ka dalë shumë vite më përpara, dhe se fundmi ka dalë pas arrestimit të bashortit të saj, Jamarber Maltezit, dhe pra të shfaqet në një kuvend partije ose në një aktivitet politik partije ku do të marrë një fjalë. Si e komentoni ju këtë pjesëmarrje në këtë kuvend të Argita Maltezit? Në fakt nuk duhet ishte anormale, nuk duhet ishte anormale, por për situatën them që nuk ka qenë një gjetje. Nuk më paktën besoj që aty votuesit zakonshëm demokrat, por që nuk është lidhur fort me strukturat, nuk besoj se i kanë gjitur fort dalja e Argita Maltezit aty. Megjithatë ajo çfarë më bëri përshtypje është fjalimi i saj, të paktën ndër gjithë ato që folin aty. Besoj që ka qenë fjalimi më deri diku më logjikshëm. Disa herë, nëse keni parasysh, disa herë shtroi pyetjen se kanë që ku gabum. Që degeneroi situata një pikë tillë.
Shifni ju si një lider e tashmë të Partisë Demokratike? Tani, po atire dyshimet janë, në kuptim dyshimet, se thëmë, pra ajo mbetet diçka hipotetike dhe e mundshme. Aq më tepër që, kur dëgjon edhe zëra pas kuvendit që përgatitet si kryetare e re e Partisë Demokratike, sepse Berisha ka vendosur të qëndroj deri në fund statutit të Partisë Demokratike, grupit të rithemelimit. Edhe kuvendi, pak a shumë, eci pikrisht në atë pikë që statuti parashikonte. Pra, më njëherë pas zgjedhjeve, do të kishte një kuvend që do të votbesohej kryetari. Ndërkohë që në qovë se do të ketë zgjedhje parlamentare, edhe humbë, si do të cilësohen zgjedhjet, qoftë të rregullta apo se thanë të deformuara, kryetari do të japë, për çdo lloj arsye do të japë dorëheqja, nuk do të ketë drejt të kandidojë më. Ndoshta nga partia, këtu janë më tepër thashë theme, nga partia socialiste dëgjojmë që vetë partia socialiste po përgatit kongresin edhe me shumë mundësi mund të hyet në zgjedhje të parakoshme. Do bëjmë një shkputje publicitare, do kthehemi pas pak. Ky emision mundësohet nga Novarik Academy, e pozicionuar me zyrë në Tiranë dhe qendër trajnimi në Shkodër, ofron trajnime profesionale afat shkurtra dhe afat gjata, të cilat përgatisin punonjës të aftë për tregun e brendshëm dhe tregun e jashtëm të punës, duke rritur mundësitë e punësimit të shpejtë dhe të sigurt. Me një numër të lartë biznesesh partnere të gamave të ndryshme të shërbimit, ne mundësojmë ndërmjetësimin e punës brenda dhe jashtë vendit. Kthehemi në studio pas kësaj shkputje publicitare me të fturin tim, profesor Erzen Kopere. Profesor, ju thatë që flitet, suazën në thasha thame, po këtu në Shqipëri çdo gjë është e çeh publike. Gjithë kush e din, po gjithë bëjmë sikur se dim. Mund të shkojnë në zgjedhjet parakoshme, po përgatit kongresin e tjerë në zgjedhjet parakoshme. Në këtë situatë, ku opozita është e tillë. Pra kemi një blok opozitar ku thotë që të bëjmë federatën e opozitës. Është Agronduka, Fatmir Mediu, ku digjon, to partit e vogla që kanë marrë vullën në xhep edhe s'kanë asantar. Po, thjesht, janë politikë, janë deputet për shkak të konjunkturave, të interesave të ndryshme, nuk e di se si. Por që në elektorat kemi Partinë Demokratike, Sali Berishën, Partinë Demokratike, Lulzim Bashën, opozita shqiptare, kjo është. Kemi edhe Partinë e Lirisë, Ish Lysin. Kjo është opozita. Tashmë, në këtë situatë, ku njëra anë ka vullën, tjetra palë ka votusin, numrat, si zgjidhet kjo punë? Ka do shkoj njerëzit? Nga do shkoj populli? Sepse opozitarët, ta cilët nuk e duen këtë pushtet dhe votojnë kundër, kanë hatërmbetjet e tyre me këtë formë, mënyrës e qeverisës e Edi Ramës, duhet votojnë opozitën, duhet votojnë një parti. Ai thot, unë jam Partia Demokratike, se kam numrat, ky tjetëri thot, unë jam se kam vullën. Si ndahet kjo puna? A për këthën ti? Fakt, gjitha këtoj shkojnë në interes të mazhorancë, po të shohim. Pra është një skem, ndoshta dhe pa s'po them e qëllimt, por të paktën si është një shprehje, qon ujë në mullin e armikut, në kuptimin figurativ. Po dyshim që një lloj lëvizjet është duke e bërë, si thënë, grupi i rithemelimit. Edhe është duke tërheq, ka kriju një lloj qendre, sidomos me këto lëvizjet e fundit parlament, pra ke 43 deputet të cilët janë në grup. Pa. Ke vetëm zotin Basha që nuk merr pjesë, po për shembull një prej që ka qenë krahu i djathtë i Bashës, Ina Zhupen, këto deputetët të cilët nuk kanë qenë deri pak javë më përpara ose pak muaj më përpara nuk kanë qenë me grupin e rithemelimit, tashmë janë deri diku janë kompaksu. Po kë, në këtë situatë. Bashkimi mes. Megjithatë bashkimi kam përshtypjen se është i pamundur.
i pamon sepse po ta shohim duke ju rikthy kuvendet e 2 dhjetorit gjithnjë duke lexu përmes siç thuat përmes rreshtave qendrimi i Berishës dhe i Bashës ishte i njëjtë pa bashkëpunëtor me Ramën për vjojt përdorët ato epitetet lulbrava edhe po ato janë tia po jo dakord janë tia por kam fjalën që nuk ishte asnjë lloj toni zbuc ose dihet se zakonisht ato që janë marrë me PD-n përgjithsisht e dinë që kur fillon e nuk përmend atëherë diçka po ndryshon po kur ende të ka në shënjestër tregon që se than marrëdhëniet janë komplet aq më tepër besoj që Berishës nuk i intereson një bashkim me Bashën. Ndoshta Bashës edhe mund t'i interesojnë, se tha një pajtim. Por kam përshtypjen se vetë Berishës edhe po të më thonë se po të ketë edhe një lloj lutje ose një lloj ftese të Bashës për t'u afruar, nuk besoj se i intereson. I nuk i intereson sepse Basha jep Berishës edhe një lloj alibije për situatën që është vetë opozita. Një lloj mënyre Berisha se thënë është ai ujku i vjetër në politikë që i di mirë se thënë edhe emocionet e elektoratit. Kjo është arsye pse i vazhdon të ketë pjesën më të madhe të imagjinojmë 6 muaj më 6 muaj më përpara, po fiks 6 muaj më përpara diçka më shumë mori 500.000 vota. Ka marr 500.000 vota pa strukturë, pa sigur, edhe pa një, se thënë, për një formacion politik të ose një aliancë, po themi, një forcë politike të improvizuar në momentet e fundit. Pa komisioner, ne e dim krejt mirë që do të thotë një forcë politike të jetë pa komisioner, pa numërusa, pa vetëm e veçkuesa. Pra, kjo është një po problemi tashmë është futur në ato kalendat ligjore që nuk po del. A do ishte më mirë? Do, kam përshtypjen që edhe nuk do vetë politika. A do ishte më mirë se të kishte një parti politike të formuar rishtazi? Pra i gjithë këj grupi të formon të një parti politike? Në vendet e tjera të linjes, për shumë në Poloni, në Bulgari, në Rumani, pasërënjës e komunizmit, një prej gjërave që ka ndodhur, ka qenë që në mandatet e para, se thanë forcat, ose forcat të cilet përmbysen komunizmin, u shpërbën pothuaj se plotësisht. A filluan të krijojnë parti të reja. Ndoshta, ne jemi në ciklin e tyret, ata kanë pas shumë të shkurt, dikush 4, dikush 6 vjeçar, por them ndoshta dhe partia demokratike në Shqipëri kanë përmbushur atë. Jo, Shqipëria e pati, sepse u formua Alianca Demokratike, u formua Partia Republikane, Partia Demokristiane, gjitha po, dolën nga Partia Demokratike. Po, por vazhdojnë të jenë, si më thanë, të ngjitura pasaj, ne thamë pak më parë, në qofë se për shembull, ne vazhdimisht... Kishim edhe partinë e gjelë, për po, ne vazhdimisht ankohemi për Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, sepse janë, si që thua zakonisht, dinosaurët e politikës shqiptare, por po shumë janë shumë demokratike se sa këto partite vogla. Partitë vogla, pjesa më e madhe nuk kanë pasur vetëm një kryetar që se janë formuar edhe ka ndruar kryetari vetëm kur ka ndruar jetë. Nuk është se ndryshojnë ta dytë muat. Dakor, edhe ka ndryshuar, për shembull Partia Socialiste ka ndryshuar. Partia Socialiste pati partia... nga 91-shi deri në 2005-ën kishte Fatosnanën kryetar. Po. Pastaj nga 2005-a këndej llogarit sa vite janë? Dy kryetar. Po dy kryetar se janë. Pa ndryshoj, gjithsesi edhe struktura, deri diku Partia Socialiste, edhe Partia Demokratike, ka arritur të ndryshoj herë pas here. Pra ne thëmë janë disi më demokratike, kanë, deri diku kanë rinovuar vetë vetën. Me gjithat, situata tani, si thëmë, për opozitin, duhet tjetë një loj, fojza një loj, duhet ndodhë një loj mrekullit e vogël. Është një situatë shumë, sepse në fund fundit edhe në 2005, në 2005, se dhe në vitet 2000-2005, ka qenë shumë të vështira për opozitën shqiptare. Por u arrit gjehej një loj mekanizmi, që filloj të kryon të një loj shpreset. Sot është dhe diku shumë e vështirë, ose të pakën dhe tani nuk po e shohin. Pra, ju është një opozitën e cila nuk po në gjallë, nuk po prodhon frym, nuk jo, po në gjallë shpresën?
Shpeshherë një prej gjërave që më trishton në aprovon frym opozita sot. Opozita nuk arrin të prolloj frym, por nuk prollon frym e gjithë politika shqiptare. Nuk besoj se është për situatën që jemi, sepse vazhdimisht prandaj thash nga një herë ngjall një lloj keqare dhe një lloj trishtim kur sheh për shemb, po ti kesh parasysh që të premten, deri më sot po të djegësh emisionet politike, i ke pse ku gabon opozita, pse nuk ka frym opozita, pse nuk ngjall besim opozita. Opozita është duke bërë maksimumin e saj, një lloj po të themi, po ta shojmë duke shikuar me një sy ftohtë. Maca ka hapësirë. Po, maca ka hapësirë, po është duke bërë maksimumin e saj. Nuk është duke nuk i lejohet drejta themelore, pra në fund fundit sepse ne na vrasin syrin, ato janë skenat të cilat padyshim janë anormale për një parlament. Por në fund fundit janë anormale edhe ajo çfarë bëhet në parlament. Por nuk lejohet ngritja e një komisioni hetimor. Sot po dëgjoja pak për çastin më përpara, po dëgjoja një përfaqësues të majorancës tek thonte ne nuk lejojmë komisionet hetimore sepse e keni pa se çfarë ka bërë me dëshmitarët komisionit Tabaku për incineratorët. I trajtonte në mënyrë të paedukat. Që të thotë mirë po edukat, si më thanë... Qofë se i banë pytje. Qofë se i banë pytje. Edhe i kërkon logari. Qofë dëshmitar, qofë i apo janë edhe përfajsus të aparatit shtetëror. Po po dëshim do t'japin logari, se një komision hetimorat nuk është komision letrar apo artistik, si më thanë, është komision hetimor. E ka për detyrë të pys edhe nuk lidhet me kuadri ligjor me emocionet e njërit apo tjetrit. Në fund fundit, opozita ka si thonë gjithë, si që thuhet, gjithë drejtën e Zotit kërkoj komisionet hetimore. Jo po, si thonë, mu pak të nuk më duket, edhe besoj nuk është justifikimi logjikshëm që i kërkon këto komisionet hetimore, sepse bëhet luftë, kërkon, si thonë, mbrojtje personale, është bëhet për Sali Berishën. Po dhe në qofë se, pse nuk vion hetimin për Sali Berishën, edhe në qofë se zbulon për elementi korupcionit, dënojë, si thonë, atëherë pse duhet mbyll, aq më tepër se thon ato paktën kanë vështrimin tim, sjellja e gardës ose mbushja e parlamentit me gardisë është një prej pamjeve më të shëmtuara, për mua janë më të shëmtuara se sa ato grumbullime aty në karrigeve apo atyre fishekzjarëve apo timuzve. Pra, si e shihni ju ose si e pat vizitën e Ramës në Shkodër? Vizita e Ramës në Shkodër, ose mund të themi... Po premtohet shumë për Shkodër. Po premtohet shumë për Shkodër, edhe si qytetar shkodëran, ka një herë e ndihesh pak shumë, si thënë, pak i përgdhelur në fillimisht. Por, atë, sepse ndryshe prej fjalimeve në qytetet tjera, e shes që Rama ka një lloj kujdesi në Shkodër. Ëh, për shembull, bën përshtypje ajo shprehja e tij që ne nuk fituam prej, se thon, ne fituam se nuk kriju mundësia. Pra shkodranët nuk votuan për ne, se thon. Votuan sepse ishin zhgënjur, vatë metaforën me kalin, se thon. Sado që i ke dashuri për një kal gërdau, por kur të lënë midis rrugës, më thon, nuk mund të vazhdosh më me të. Ëh, një lloj mënyre, se thon, nuk mundohet i thotë që dhe shkodranëve që ka përcyet Ylberin prej bastionit të Partisë Demokratike kaluat me edhe një lloj mënyre se thanë qëllon aty, por më pas edhe një tjetër që se thanë deri diku të bën që ti kërkosh falje administratave me përpashme të bashkisë Shkodrës është kur thotë që kur kërkon falje qoftë për rrugën Tiranë Shkodër, edhe qoftë për si në gjendje që është Shkodra. Pavarësisht se tha, e kemi gjetur se thanë Shkodrën, se thanë aty me lagë në fytë edhe një situatë shumë të keqe, por një lloj mënyre e pranon që këtë ngushtim, ose këtë lagë në fytë, se thanë, kush e ka shtërmu Shkodrës. Kena gjetë me lagë në fytë, po kush e ka shtërmu, kush e avuni lagë në fytë. Kush e vuni si pas tejt? Ai që e tha, pa dyshim. Ai që kërkon, tani të pakten, thash ka dy elemente, që të pakten kërkon edhe një ndjese,
Edhe prandaj thash si Shkodran fillon nuk mbijesh keq me fjalimet e Ramës. Ashtu siç egzagjerohet më pas kur del në pedonale, edhe fillon të thotë kjo pllaka këtu duhet më bëj kështu, edhe kjo pllaka atë. Dhe diku si duket gati prej asaj që ti kërkon ta besosh, sepse jemi në një pikë ku s'ka më alibi për të mos investuar në Shkodër, për të mos ndihmuar Shkodrën, për të jo për të kërkuar falje, por për t'i dhënë Shkodrës padyshim atë që meriton me qytetet e tjera, sepse në fund fundit e them shpeshherë këtë, edhe nganjëherë ne duhet shikojmë tek shifrat. Shkodra, biznesi mall i bashkinë Shkodrës, e jo në qarkun e Shkodrës. Biznesi është Shkodra jep rreth 23-24 milion euro taksa në qeverisje qendrore. Përveç kësaj, për asaj që merr prej TVSH-s, jemi bashkia 6 në vend. Pra që shpenzojmë, edhe pra është ajo çfarë ne kontribuojmë si qytetarë të Shkodrës në arkën e shtetit, për ato rrugë që bëhen Delvin, është shumë mirë që bëhen, po që bëhen Delvin, që bëhen ato tunelet që shpohen në llogaraz, po dyshim që një pjesë e mirë atyre parave dhe atyre borxheve paguhen edhe me parat e qytetarëve Shkodran. Edhe nuk është kthimi një favori apo një nderi apo një, se thon, po ju kthejnë qendrën vëmendjes. Është për të na kthyer atë çfarë i tregon. Prandaj them, fillon edhe krijon robi atë besimin, edhe e shef më pas kur e shef që fillon edhe thotë jo po këtë pllakën pse se rregulloni kështu atë. Duket më ndaj kupton që bëhet teatr, jo teatr që, sepse edhe vetë në skena është teatri më gjeni. Edhe duket si më thanë, Simon, ju jeni një aktor që ju kam shumë për zemër, por që shpeshherë edhe Rama jo konkurron. Jo, ma, politikanë na konkurrojnë, ne në lanë hanë, po këtë e diun. Rama është, po se po, krye aktori i gjithëve, sepse tash me edhe aktor, edhe gazetar, edhe podcastin e ka gjitha, edhe të ftuarit i gjendë mirë, lojtarët kombëtares, e tjere, e tjere, merë edhe ca kushit mi nga Franca, kështu, i sjela, edhe kështu gjitha, ke parasysh. Por, problemi është këtu, pas 32 viteve, Shkodra ndryshoj, pra nga blu, duele rozë. Ose o bërë si Vllaznia, sepse prapa po shfrytëzoi Ramën një batutë Ramës djesë. Tha Beneti tha të luan me dy kamp, tha. Me të majtën edhe me djathtën. Po prapa. Kështu që deri diku ai vetë mundohet t'ia vesh ngjyra të tjera, duke ishte kandidatura e saktë. Pra Benet Beci me një background si i djathtë, ku ne e dim shumë mirë që në 2013 ai ka hapur kuvendin kombëtar Partisë Demokratike në vitin 2013, që nga viti 2005 ka qenë një nga drejtoret më të rëndësishëm të administratës së qeverisë së Berisha në Fondin Shqiptar Zhvillimit. Në 2013 vazhdoi të ishte drejtori i Fondit Shqiptar Zhvillimit, më pas në 2021-shin nga drejtor Keshit kandidoi për deputet në qarkun e Shkodrës, në ciklin e Partisë Socialiste, që për hir të vërtetës mori një numër të konsiderueshëm votash, por ishte Benet Beci, pra fakti që ishte Benet Beci, apo që ishte momenti i keq për Partinë Demokratike dhe për të djathën përgjithësi që fitoi e majta? Unë besoj që pa dyshim që figura Benet Becit ka qenë ajo më e mira që ka zgjedhë Partia Socialiste në njëherë për të kandiduar në Shkodër. Por në lidhje me rezultatin, mendoj që ka ndikuar të ketë një fitore më të thellë, dhe jo se ka qenë i vetmi faktor, ose faktori kryesor i fitores. Pa dyshim që figura ti, pra lëvizja që arriti të bënte në kuptimin të regonte elementin, se thanë, e origjinës qytetare, të regonte në kuptimin, pra që pavarësi se kam jetu në Tiranë, se thanë, jam Shkodranë, mjaft elementet duke spostu vëmendjen prej politikës, pra duke e përqendruar vetëm tek. A ndikoi edhe ajo shprehja ta provojmë një herë? Po, e tha, prandaj deshte e thash, din Rama dia tha. E di më krejt mirë tha që fitore ne na u kriju mundësia. Fitoren e kemi prej zhgënjimit me të tjerët. Pra Shkodranët, pavarësisht se vazhdojnë të kenë dashuri tha pra të kalin gërdall, po pa që nuk ecet më me të. Pa dyshim që situata në Tiranë gjithmonë ndikon
jo vetëm Shkodër, po gjitha bashkitë. Kur ti nuk ke bën një se than operacion logjik në kuptimin. Nëse do të fitonte zoti Bart Spahia. Çfarë do të kishim, se than, për Shkodrën, si nesi qytetar Shkodran për shkakun. Sepse pse kemi e para një herë që nuk do na vinte vizitë kryeministri. Nuk do kishim këtë knaci. Paka shumë i njëti do të vijonte e njëta se than, e njëta skenë, i njëti dekor që kishim qoftë me zonën Ademi, qoftë me zotin Spahia. Ku gaboi Bart Spahia sipas jush? Nuk besoj se ka gabuar Bart Spahia. Besoj që ka pas momentin e se than, kushdo të ishte në kryet Partisë Demokratike. Megjithatë, zoti Spahia, se than, kishte mundësi të tregohej pak më fleksibël me grupin e me grupin po them të Partisë Demokratike të Vulës. Në Shkodër kanë marrë vota. 7.000 vota. 7.000 vota. Po 7.000 vota edhe po ti, se than, mund të kishim një lvizje ose një rezultat deri diku pak më të ngushtë. Po tash pse thonë ne kanë vjedh, ne kanë ble, ne kanë me grupet kriminale, ne kanë intimidu votuesit. Po atjetër, edhe këto kanë qenë, edhe këto kanë qenë, se than, jo vetëm në Shkodër, po në gjithë Shqipërinë, janë elementi rutinë i zgjedhjeve tona. Prandaj që në fillim të emisionit të tham bashkë që pikrisht problemi kryesor ne e kemi me zgjedhjet. Por gjithsesi, rezultati që u arrit në Shkodër, diferenca e madhe 12.000 vota është. 12.000 vota e shfryn këto, pra nuk arrin të bëhen ankesa serioze. Aq më tepër që vetë Partia Demokratike, një prej të paktën, si thash, për mua, një prej gjërave që u do të bëhen të në vijim, ma në mendë me një herë, se në librin e zi të premtuar që gjitha këto do t'i qëjmë gjykatë, pardje, apo, sa u bërën, tre ditë me përpara, pa që ishte Kuvendi asë nuk u përmendën zgjedhjet. A ti mbetë, si në thanë, qëfar të mendosh? Mendosh, si më thanë, a ti rikthesh dhe njëherë, a mund t'i rikthesh dhe njëherë, diskutosh masakrën zgjedhore? Kur vetë ato, si më thanë, që duhet ishin, jo avokatet, po që janë faktori kryesor që duhet ngritë të zërin, a duhet kishtë një listë për atyre, pra prej librit të zi, si më thanë, ti dërgon të për hetim. Besoj që kjo, por gjithsesi, në atë opinionin tim, nuk shoh ndonjë problem, ose nuk e shoh, si thanë, rezultat, si faktor i humbjes të Shkodër kandidaturën e zotit Spahia. Si pas jush, a duhet të humbë të Partia Demokratike dhe e djatha në Shkodër pas 32 vitesh? Me gjithë situatën me cilën ndodhet e majta, sepse bastioni ishte Shkodra, sytë gjithë i kishin nga Shkodra, çfarë po ndodh në Shkodër? Ndërkohë që rali Shkodra, edhe pse ka një peshë aq të madhe në historinë, në kulturën, në politikën, në rezistencën, në reaksionin, në kundërreaksionin, në shtetbërjen, në gjitha, nuk është se ka marrë shumë nga kjo Shqipëri. Nga Shqipëria zyrtare, flas nga Tirana. Pra, Shkodra ta qoj kështu ka ba luftën, qarin e kanë marrë të tjerët. Dhe a mendon se duhej që bërë tamam të ndërojnë, bëhen njëherë pragmatist dhe jo vetëm idealista. Kur mendon, ke bërë një lloj pjesën e parë para se të mrim tek pyetja, që besoj çdo shikues që na dëgjon e bën të mendojnë sparit 1913, pra një qytet që ka luftu, pra ndoshta pjesa tjetër, askush prej pjesë tjetër vendit se ka bë, diçka tjilë, ka luftu për me kënë pjesë e Shqipënisë. Ka kalu, se thamë, pra lufta e Shkodrës, a që Shkodran e vjetër njojnë si koha muaseres, pra rrëthimi që u bë prej Malazezëve dhe Serbëve, ka qenë një prej përpjekjeve ma heroike në historinë moderne të popullit shqiptar. Kanë luftuar, kanë përjetu, se thamë, përveç luftës, kanë përjetu, se thamë, një situatë katastrofike humanitare. Edhe kanë viju të qëndrojnë. Ka është dhe, ka qenë pra, një situatë një si Gaza sot. Po, tipike si Gaza sot. Por ka qenë ndryshe, se në thanë, në qofë se në Gaza është e pashpres, në qofë se përmandën ndë njëherë luftën e Vlorës, se me italian, po ka qenë një situatë komplet tjetër.
edhe nëse këtu se kanë është premtuar ose Krajl Nikola ka kërkuar që ta kthej Shkodrën kryeqytet. Edhe një lloj mënyre, po të shohim dokumentacionin se kanë madje ka ndruar tjetër edhe princi shqiptarëve. Pra një lloj mënyre se kanë ke pas mundësinë të jesh kryeqendra e një shteti të ri, më thon ku noshta bashkë me Shkodrën mund ishte edhe elementi konformus i atij shtetit. Pra pak të mund më rrije gjysme, a mund t'ishe epiqenra. Pra ke refuzuar diçka t'il, që se than, pa dëshim një vend tjetër se than, mund t'kishim, do t'kishim një situatë krejt tjetër, je ndër kontribusit, po t'shohim, je ndër kontribusit e partë shtetit shqiptar. Pra, aso jep gjithë pjesa tjetër e Shqipëris, jep vetëm Shkodra, taksa për me nërtu Tiranën kryqytet. Mjafton të lexosh Indro Montanelin që thotë, me parët e shkodranëve po ndërtohet kryeqyteti. Edhe të vishin këtë pikë që shteti jot, për cilin ti ke luftu për të qenë pjesë e tij. Dhe ke arritë, më thënë, edhe ke kontribuar si askush. Edhe s'po themi atë sepse fatkeqësisht ne kemi kthy kohën tonë vetëm çdo gjë, më thënë, e masi me fonde me parë, më thënë, vetëm në ekonomi. Harrojmë kryesorin që deri diku identiteti edhe shoqënia mbet tek ato që mund t'i quajmë shtyllat e qytetarisë dhe të kulturës, por ke qenë një prej shtyllave që e ke mbrojt ADN-n e këtij kombi. Atë vinë koha që se than gati, se than t'i jap fonde si me si t'i jap limosh. Kjo është deri diku se than shumë trisht edhe as pak e drejtë. As pak e drejtë, se than. Noshta prandaj si than, Zoti Beci ka fitu si individ, por kam përshtypjen se Partia Socialiste nuk ka pasat moralin politik për ta marrë Shkodrën. Unë falenderoj. Të falenderoj shumë. Falenderoj për rikthimin këtë studio. Faleminderit. Të ndëruar dhe shikues, ishim me profesor Erzen Koperaj në këtë bashkëvizitim në emisionin tim Tonight. Shihemi të premten. Deri atëherë, minuta kushi. Ky emision mundësohet nga Novarik Academy, e pozicionuar me zyrë në Tiranë dhe qendër trajnimi në Shkodër, ofron trajnime profesionale afat shkurtra dhe afat gjata, të cilat përgatisin punonjës të aftë për tregun e brendshëm dhe tregun e jashtëm të punës, duke rritur mundësitë e punësimit të shpejtë dhe të sigurt. Me një numër të lartë biznesesh partnere të gamave të ndryshme të shërbimit, ne mundësojmë ndërmjetësimin e punës brenda dhe jashtë vendit.